Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Këshilli Evropian do të diskutojë sot për marrëdhëniet Kosovë-Serbi gjatë ditës së dytë të samitit të Bashkimit Evropian pas një dite të ngjeshur me takime të shumta por të pafrytshme me sudhëzve të këtyre dy vendeve me liderët e Bashkimit Evropian në Bruksel. Gjatë takimit të sotëm të këshillit, liderët e BE-s pritet ta shprehin shqetësimin për situatën e sigurisë në veri të Kosovës, ta dënojnë sulmin e 24 shtatorit ndaj policisë së Kosovës në veri, të kërkojnë që përgjegjësit të dalin para drejtësisë dhe që Serbia të bashkëpunojë plotësisht në hetimin e këtij rasti. Po ashtu Kosovës dhe Serbisë do të kërkohet që të zbatojnë të gjitha detyrimet nga dialogu pa vonesa dhe pa parakushte. Ndërkohë, shefi i Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme dhe Siguri Josep Borrell, pas takimeve në Bruksel, ka thënë se palët nuk ishin të gatshme që të pajtohen për marrëveshjen bazë, duke shtuar se kishin parakushte. Ai po ashtu ka thënë se synojnë të afrojnë palët edhe drejt marrëveshjes përfshirë dhe asociacionin. We are very much concerned by the impasse. Jemi shumë të shqetësuar nga ngërçi i procesit të normalizimit ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe sulmet e fundit terroriste që i kemi dënuar sërish në takim. Sot u takuam veç mas me kryeministrin Kurti së bashku me prezidentin Macron, kancelarin Scholz dhe kryeministrin Meloni dhe më pas me prezidentin Vučić për të diskutuar për situatën dhe për shpjeguar edhe njëherë se vetmja rrugë përpara është normalizimi i dialogut. Kjo është mënyra evropiane. Ekziston një pengesë e madhe e cila është themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë. Dhe për të ndihmuar të dyja palët që të arrijnë një marrëveshje të gjithë së bashku, paraqitëm një propozim të ri evropian, serioz dhe të balancuar për themelimin e këtij asociacioni të komunave dhe këmbgulëm që palët të shfrytëzojnë këtë rast, që do të ishte një gjë e mrekullueshme. Do të ishte një hap i madh përpara në procesin e normalizimit dhe për të shmangur spiralet të reja të dhunës. Por palët nuk ishin të gatshme të pajtoheshin për këtë pa parakushte. Në fund kërkojmë nga palët që të angazhohen sinqerisht në procesin e normalizimit. Kjo mund të bëhet vetëm në kuadrin të dialogut, sepse është vetë një mënyrë që ata të përparojnë në rrugën evropiane. Ne do të vazhdojmë të insistojmë dhe punojmë për të arritur një marrëveshje. Por sot, për fat të keq, nuk ka qenë mundur pa, siç thoshin, parakushte nga secila palë që ishin të papranueshme për tjetrën. E Kosova e ka pranuar marrëveshjen bazike të Brukselit të 27 shkurtit 2023 dhe aneksin zbatues të Ohrit të 18 marsit 2023. Përmes një komunikate për media, pas takimeve me funksionarë të lartë evropian, qeveria theksoi se presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka refuzuar të nënshkruaj marrëveshje me Kosovën dhe ka kërkuar që t'i pranohet një letër anësore me të cilën praktikisht i zhbën tri parimet të marrëveshjes bazë të aneksit të zbatimit, si dhe të draftit të propozuar nga 5 emisarët më 21 tetor. Kryeministri Albin Kurti ka thënë se pranimi nënkupton nënshkrim, e vetëm nënshkrimi nënkupton pranimin dhe garanton zbatimin. Ndërkohë, Kuvendi i Kosovës mban seancë të veçantë, në renditë është miratimi deklaratës në mbështetje të rezolutës së Parlamentit Evropian e datës 19 tetor 2023 mbi zhvillimet e fundit në dialogun Kosovë-Serbi përfshir situatën në komunat në veri të vendit tonë. Vazhdojmë me lajmet të tjera, gjykata apelit e dhomave të specializuara po vazhdojnë seancën në çështjen ndaj Salih Mustafës. Në dhomat e specializuara në Hak të entën është mbajtur seanca e para apelit në këtë çështje. Si pas avokatit Von Bon, trupi gjykues nuk ka zbatuar standarde të drejta dhe të paanshme në vlerësimin e provave dhe dëshmitarve. Me këtë rast, mbrojtja ka kërkuar që Mustafa të shpallet i pafajshëm për të gjitha akuzat që rëndojnë mbi të. Ndjekim në vazhdim pjesë nga fjalimi i seancës së sotme. Dënimi me 26 vjet burgim është i drejtë dhe proporcionalitetin në këtë kontekst para së gjitha shka të bëjmë me lidhjen apo raportin midis peshës veprës penale dhe përgjegjësisë së zotit
Mustafa për këto. Trupi gjykues e bëri këtë vlerësim me kujdesin më të madh në këtë çështje gjyqësore duke nxjerr një numër konstatimesh të rëndësishme. Mbrojtja ka bërë thjesht deklaratë të thatë se për të njëjtin lloj krimesh nuk ekziston dënim me burgim kaq të gjatë në tribunalin ndërkombëtar. Ka disa arsye pse kjo nuk demonstron ndonjë gabim në dënimin e dhënë. Para së gjithash, trupi gjykues ka kompetencë të gjerë diskrecionale në përcaktimin e dënimit të duhur, duke marrë parasysh rrethanat personale të akuzuarit dhe peshën e krimës, si dhe faktorët rëndues dhe lehtësues. Është përmbyllur nata e parë e festivalit të këngës në RTK, e cila krahas këngëve garuese ka sjellë përplot emocione dhe spektakël. Hapjen e festivalit e kanë bërë Adi Krasta dhe Besim Dina. Skenografia është punuar me mjeshtri nga Shqipe Kamberi dhe Rudina Gjaferi. Sonte, në natën e dytë të festivalit të këngës në Radio Televizion e Kosovës, do të riperformojnë 18 artistët nga e para, teksa juria, profesionale do të bëj vlerësimin duke selektuar 9 nga to për të vazhduar në garë. E në natën finale, pra nesër, do të shpallet fituesja po fituesja edicionit të parë. Për këto 3 ditë të festës së këngës, RTK ka organizuar edhe shumë befasi për shikuesit tanë. Undrësh pak më vonë, kësh vëndi jonë, është vëndi mirë, është vëndi keqë, kush e di, ka shumë me mbime, kësë përputhen që nga... Ndërkohë drejtori i përgjithshëm i EBU-s ka përgëzuar RTK-n për organizimin e festivalit të këngës, ngjarje kjo që sipas tij është pjesa më e rëndësishme e ringjalljes kulturore. Ndjekim në vazhdim mesazhin e tij. Hi everybody, just want to first of all congratulate RTK for organizing this song contest. A fantastic event, hopefully bringing a lot of joy and happiness and fun to everybody. I know it's taking place in a building that was burned down a number of years ago, so it's great to see a revival, a cultural revival happening in the building, and I'm sure across Pristina as well. So just want to say well done to Scumbin, all the management, all our friends at RTK. Most of all, I want to say best of luck to everybody taking part this fantastic event, and most of all, have fun. That's the most important thing. And everyone enjoy the contest, and I very much look forward to hearing the winner. Take care, enjoy, best of luck everybody. Ndrojmë te Ministria e Arsimit ka shpallur konkurs për 5 skema të bursave universitare, si dhe ka ndarë 3 milion euro mbështetje financiare për student që studiojnë në vitin akademik 2023-2024. Lajmin e ka bërë të ditur Ministra Arbriana Gafsi në rrjetin social Facebook. Izraeli ka kryer sulme të shënjestruara brenda Gazës për natën e dytë radhazi, derisa forcat mbrojtëse po përgatiten për fazën tjetër të luftës kundër Hamasit në përgjigje të sulmeve vdekjeprurëse të 7 tetorit, kanë thënë zyrtarët Izraelit. Presioni po rritet mbi komunitetin ndërkombëtar për të bindur Izraelin që të lejojë ndihmën e nevojshme dëshpërimisht në Gaza, ku kriza humanitare po thellohet, ndërsa forcat izraelite po kryen sulme ajrore të përditshme. OKB-ja dhe disa vende në rajon kanë bërthirje për një armë pushim të menjëhershëm, ndërsa të tjerët përfshirë BE-n kanë bërthirje për një pauzë humanitare të luftimeve. Agjencia kryesore OKB-s që ndihmon palestinezët tha se operacionet e saj po paralizohen në enklavën bregdetare për shkak të mungesës së karburantit, pasi Izraeli ruan blokadën dhe këmbëngul se furnizimet ekzistojnë por kontrollohen nga Hamasi. Ndërkohë familjet e pengjeve të mbajtura nga Hamasi në Gaza paralajmëruan qeverinë izraelite se durimi i tyre ka mbaruar dhe u kërkuan autoriteteve të veprojnë menjëherë. Ministria e Shëndetësisë e drejtuar nga Hamasi ka thënë se 7000 njerëz janë vrarë nga fillimi i sulmeve ajrore izraelite në Gaza, derisa forcat e mbrojtjes izraelite thanë se Shadi Barut, nën kryetari i krahut të inteligjencës së Hamasit, u vra në një operacion të ushtrisë së Izraelit.
Në terren në Gaza, Agjencia e Kombeve të Bashkuara Perëndim ka thënë se rreth 629.000 refugjat tani janë strehuar në 150 kampe të OKB-s në gjithë rripin e Gazës. Kjo do të thotë se këto strehimore kanë arritur gati tre fishin e kapacitetit të tyre të synuar. E Bashkimi Evropian do të siguroj 50 milion euro ndihmë humanitare shtesë për Gazën, tha të enjtën presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen. Gjatë takimit të tyre të enjtën, liderët evropian shprehën shqetësimin për përketësimin e situatës në Gaza dhe kërkuan që ndihma të arrijë tek ata në nevojë përmes korridoreve humanitare dhe pauzave për nevoja humanitare, duke mos kërkuar një armpushim. Të nderuar shikues, do të lajmet në RTK, bashkë me ekipin realizues ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Mirupafshim.